Ju përshëndes të nderuar teleshikues, nisim edicioni informativ këtu në UAN Televizion. Vendosur nga Kryesia si dhe Asambleja e Partisë Socialiste për mbajtjen e zgjedhjeve në të 60 degët në vend, këto ditë po zhvillohet procesi zgjedhor në disa qytete. Ndërkaq të dielën e 12 janarit do të mbahen zgjedhjet edhe në Vlorë, ku garojnë dy kandidat, Anduel Tahiraj, kreu aktuali i Partisë Socialiste, si dhe Albana Hodaj, ish drejtore e arsimit rajonal të Vlorës, pikërisht kandidimit tyre për kreun e ri të Partisë Socialiste të Vlorës. Pas zgjedhjeve të qershorit, Kryesia dhe Asambleja e Partisë Socialiste vendosën që të mbahen zgjedhjet në të 60 degët në vend. Pas disa muajve përgatitje, këto ditë ka nisur procesi zgjedhor në disa qytete. Ditën e njëjtë u mbajtën zgjedhjet e brendshme në qytetin e Durrësit, ndërsa vetëm një ditë më parë janë mbajtur zgjedhjet në Peqin, ndërkohë që po dje ka pasur proces zgjedhor dhe në Kuçov. Njërit Partia Socialiste ka bërë gati listën e të gjithë delegatëve për kongresin i cili do të mbahet në datën 29 shkurt. Një pjesë e kandidatëve janë tashmë emra të njohur për publikun në politikën shqiptare. Ndërkaq të dielën e 12 janarit mbahen zgjedhjet dhe në Vlorë, ku garojnë dy kandidat, Anduel Tahiraj, kreu aktual i Partisë Socialiste, dhe Albana Hodaj, ish drejtore e arsimit në Vlorë. Siç mësohet, sipas statutit, votimi bëhet nga Asambleja e Zgjeruar, ndërsa në proces do të marrin pjesë 323 votues. Por për zgjedhjet e brendshme në parti, kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, tha se procesi i riorganizimit ka nisur prej disa muajsh, duke shtuar se Partia Socialiste është e vetmja parti që ka përfshirë në procesin zgjedhor barazinë gjinore. Prej disa muajsh jemi në proces riorganizimi, ripërtëritje dhe pregatitje për zgjedhjet e ardhshme parlamentare të qershorit 2021, dhe pasi kemi zgjedhur kryetarët e organizatave, delegatët e kongresit, tani asamblet e zgjeruara zgjedhin dhe kryetarin e Partisë Socialiste për çdo bashki. Ne jemi e vetmja parti që kemi përfshirë në procesin e përzgjedhjes së kryetarëve parimin e barazisë gjinore, duke vendosur të fillojmë të zbatojmë një normë të re të organizimit, ku drejtimi i organizatave i besohet një burri ose një djali dhe një gruaje ose vajze. Kemi bërë dhe zgjedhjen me një antar një vot të gjithë delegatëve të kongresit. Tani brenda mes janarit po përmbyllim procesin me zgjedhjen e kryetarëve të partisë. Ky proces riorganizimi vijon më pas me kongresin zgjedhor që do të zhvillohet në 29 shkurt 2020, shkruan Balla në postimin e tij në Facebook. Gjatë një konferencë për shtyp me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, ministri turk Murat Kurum kërkoi që brenda muajit janar t'i dorëzohet trualli ku do të ndërtohen banesat. Nga ana tjetër, kreu i qeverisë shqiptare u shpreh se përveç ndërtimit të 200 shtëpive, të cilat do të jenë model, do të krijojnë një model urbanistik nga bashkëpunimi midis dy vendeve. Është firmosur marrëveshja mes Turqisë dhe Shqipërisë sa i takon ndërtimit të 500 banesave në Laç dhe Thuman, pas tërmetit të 26 nëntori 2019. Tani jemi në fazën e dytë të këtij projekti, kemi ardhur në momentin e nënshkrimit, ka thënë kryeministri i Shqipërisë zoti Edi Rama. Janë 500 njësi të reja banimi që do të ndërtohen nga miqt e ardhur në Turqia me porosi të presidentit Erdogan, dhe ne kemi zgjedhur pikërisht zonën e Laçit, ku besojmë se me këtë projekt do të japim rrugën e transformimit rrugësor në funksion edhe të qëllimit tonë që njerëzit që humbën shtëpitë të kthehen në shtëpi më të mira se sa ato që humbën. Zëvendësimi i godinave të rënuara po aty në godinat të reja, por të tjetë një transformim i rëndësishëm i gjithë situatës urbane. Prandaj dhe me ministrin kemi folur për një plan më të gjerë, ku në një anë agjencia e angazhuar për ndërtimin e këtyre 500 njësive. Nga ana tjetër, ministri turk i mjedisit Murat Kurum fillimisht ka shprehur ngushëllimet e tij më të sinqerta për familjarët e viktimave dhe më pas ka cituar se Yardım elini uzatmak amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın... Një sa po ndodhe kjo fatkeqësi që e madhe në vendin tuaj, ne për të ndodhur sa më pranë vëllezërve shqiptarë për të pashuar sa më shpejt plagët e tyre të shkaktuara nga tërmeti dhe të gjitha institucionet tona. Sahada olmaya...
Vendosja e moratoriumit të gjuetis nga qeveria shqiptare ka bërë që të shtohet numri I individëve si dhe specieve shpend në lagunat e Vlorës. Ky fakt është konstatuar pikërisht nga censusi I shpendëve dimëror ujor, që po zhvillohet prej 2 ditësh në qarkun e Vlorës, ashtu si në të gjithë vendin. Në lagunën tonë numërojnë gjithsej 4.000 lloj individësh të shpendëve, ndërsa këtë vit ka patur edhe shtektim në vendin tonë të specieve të llojeve të reja. Vendosja e moratoriumit të gjuetis nga qeveria shqiptare ka bërë që të shtohet numri individëve si dhe specieve të shpendëve në lagunat e Vlorës. Prej 2 ditësh në qarkun e Vlorës, ashtu sikurse edhe në të gjithë Shqipërinë, është duke u zhvilluar censusi I shpendëve dimëror. Sipas specialistit të zonave të mbrojtura Artion Seferi, si dhe ekspertes së Institutit të Ruajtjes së Natyrës në Shqipëri, Endora Çelo Hoxhaj, në lagunën tonë numërohen 4.000 lloje individësh të shpendëve dhe rreth 20 specie në orikum dhe 45 specie në lagunën e Nartës. Sipas specialistes, çafka, bajza dhe rosa egër, por edhe flamingot janë specie autoktone, ndërsa këtë vit ka patur edhe shtektim në vendin tonë të specieve të llojit kojliku, si dhe cinja, që është shpend I ri për këto zona. Specie më të shpeshta këtu janë kryesisht bajzat, që përpinë edhe numri më të madh. Ndërkohë që vëmë re që kemi numër shumë të madh edhe të çafkave, kemi disa lloje çafkash, kryesisht çafkën e madhe të bardhë dhe çafka e përhime, të cilat po ashtu janë në numër të mëdha dhe numri më I madh I rekorduar deri tani është anas kreka ose siç e quajnë ndryshe rosa kore ose rosa egër. Këto janë shpend të themi autokton të kësaj lagune? Që I kemi përgjithsisht këtu. Të tjerë të veçantë, të paktën me ai sapo shohim sot, është vanellus ose quajnë ndryshe si cinja, po ashtu vëmë re edhe aithia fulicula, e cila ishte mund të themi se vjet nuk është rekorduar, po të paktën si vjet e kemi. Ndërsa të tjera pothuajse I kemi pasur edhe vjet. Po shpend që mund të jenë vretur vitem herët, por tashmë nuk gjenden në lagun kam. Kemi të larguar. Përgjithsisht kjo është një lagun shumë e vogël dhe numri më I madh që është arritur deri tani I numëruar ka qenë 4.000 individ, po I ndarë në uaje. Përgjithsisht lëvizin nga 2.000 deri në 4.000, por që janë gjithmonë të njëjtët uaje. Nuk ka uaje që mund të jenë larguar apo. Janë të mbrojtur. Janë të mbrojtur, janë shumë mirë të mbrojtur. Kjo është një lagunë e qetë, nuk ka për shkak të mirë menaxhimit për sa I përket peshkimit, ka ndikuar pak a shumë edhe në mbrojtjen e shpendëve. Në lagunat e tjera apo s'është bërë, të paktën të flasim për Në këtë ditë po bëhet një numërim I pothuajse të gjitha lagunave në të gjithë Shqipërinë, kryesisht atyre lagunave të cilat kanë rëndësi shumë të madhe për shpendët, që janë edhe të përfshira në konventin e Ramsarit. Laguna e Nartës është një ndër lagunat më të rëndësishme për sa I përket qarkut të Vlorës, edhe tashmë po bëhet numërimi I atij nga I skuadrës tjetër e jona. Atëherë, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura zhvillon sot censusin shpendëve dimëror ujor në 205 pika poligone vrejtimi në gjithë Shqipërinë. 69 prej tyre janë vetëm në qarkun e Vlorës. Këtu aktualisht ndodhemi në lagunën e Orikumit, ku po kryhet vrojtimi I shpendëve në 6 poligone vrojtimi. Aktualisht janë 3 grupe vrojtusësh që janë prej 5 vetash që janë shpërndar në lagunën e Nartës, lagunën e Kallëngës dhe lagunën e Orikumit ku jemi këtu. Censusi do zhvillohet ditën e sot edhe nesër në liçenin e Butrinit dhe Syn e Kaltër. Këtu mund të përmendim çafkën, bajza, edhe një numër të konsiderueshëm specieve dhe shpendësh. Ajo që vjet të re nga censusi që bëhet çdo vit është rritja e numrit të individëve, por dhe të specieve, dhe kjo fal moratoriumit të shpendëve të vendosur nga Ministria e Mjedisit. Që me vendosjen e moratoriumit është vërejtur një rritje e konsiderueshme si e individëve ashtu edhe e specieve. Sot në lagunën e Orikumit kemi vrejtur kojlikun, I cili është një specie rrallë për këtë lagunë. Censusi I shpendëve bëhet çdo vit duke parë në këtë mënyrë numrin dhe llojet e shpendëve të cilët mund të jenë shpend kalimtar apo autokton në poligonet e lagunave të vendit tonë. Censusi ka evidentuar rritje të specieve të ndryshme që vizitojnë habitatet e lagunave në Shqipëri, si rezultati I moratoriumit të vendosur, që ndalon gjuetin për një periudhë 10 vjeçare.
Krimi i organizuar është prioriteti numër 1, ndërsa siguria rrugore prioriteti numër 2. Do të ndryshojmë kodin rrugor, do të shpërsojmë masat dhe kontrollet, do të modernizojmë kontrollet, do të punojmë në të gjitha drejtimet, do të punojmë shumë edhe për edukimin e qytetarëve. Janë këto mesazhet e takimit të Ministrit të Brendshëm Leshaj sot me titullar të 12 drejtorive vendore të policisë në vend. Krimi i organizuar është prioriteti numër 1. Persona që janë dënuar për veprimtari në fushën e krimit të organizuar, krimeve të rënda, korrupsionit, në tjerë me radhë, pra janë disa nene të kodit penal, në qoftë se janë dënuar për këtë punë, po brenda apo jashtë shtetit, që janë hetuar apo që janë proceduar për këto vepra, nga momenti i hyrjes në fuqi të ligjit, policia ka detyrën të shkojë të trakasin nder, të thotë ti ke bërë 10 vjet për trafik droge, po kete këtë hotelin këtu, tani hoteli sekuestrohet, i vihet shiriti, dhe ti shkon në gjykat dhe provoje që është joti. Prioriteti numër 2, siguria rrugore. Siguria rrugore na vret më shumë njerëz se sa krimi i organizuar. Jo më shumë, po 5 herë më shumë. Çfarë do bëjmë? Do ndryshojmë kodin rrugor, do ashpërsojmë masat, do ashpërsojmë kontrollet, do modernizojmë kontrollin, do të luftojmë fort për integritetin e punonjësve. Pra do të punojmë në të gjitha dhe do të punojmë shumë për edukimin. Edukimin e qytetarëve përmes medias, përmes shkollës, përmes aktivitetet e tjera me radhë. Do bëjmë ndryshime të rëndësishme krahasuar me vitin e kaluar. Do bëjmë ndryshime në strukturë e para. Do të krijojmë njësi të specializuara për të luftuar ato fenomene kriminale të cilat kërkojnë specializim. Do krijojmë njësi të reja, të cilat do të jetë njësia që është krimi ekonomik, njësi e fortë, e specializuar, me ekspert, e trajnuar, e pajisur, e cila do të trajtojë krimin ekonomik, po krimin ekonomik në kuptimin e krimit të organizuar, krimit të sofistikuar. Njësia tjetër do të jetë IA, informacioni, inteligjenca. Këtu kërkohet dhe do të bëhet ndryshim thelbësor. Rrjetet e informacionit duhet të kthehen në rrjete profesionale. E treta është njësia e krimit kompjuterik. Edhe për krimin kompjuterik nuk besojmë që mund të krijojmë ekspertizë në nivel drejtorish vendore. Është e pamundur dhe e panevojshme. Dhe do të përqendrojmë energjitë për të krijuar një strukturë të specializuar të krimit kompjuterik. Është krijuar fakt struktura e njësia K, që ka të bëjë me kapjen e personave në kërkim. Gjithë kjo njësi është prapë një strukturë e specializuar, e cila është një strukturë gjahtarësh që do të ketë detyrë në lista prioritare të cilat do të merret me ta. Fondi i sigurimit të kujdesit shëndetësor ka shtuar kontrollet për farmacit si dhe mjekët lidhur me zbatimin e skemës së sigurimit të kujdesit shëndetësor, skadencën e barnave apo shoqërimin me shpjegimin shqip. Por si pas kreut të fondit Ervin Shakaj gjatë kontrolit në të gjitha farmacit në qytetin e Vlorës të kontraktuara me fondin e kujdesit shëndetësor, nuk janë evidentuar shkelja apo abuzime si nga mjekët ashtu edhe nga farmacistët. Fondi kujdesit të sigurimit shëndetësor ka shtuar kontrollet për farmacit dhe mjekët, ndërsa ushtron kontrolle aty ku ka sinjalizime për abuzime përpos kontrolleve të zakonshme. Kështu Fondi i sigurimit të kujdesit shëndetësor ka ushtruar kontrolle në vijshmëri lidhur me zbatimin e skemës së sigurimit të kujdesit shëndetësor, skadencën e barnave apo shoqërimin me shpjegimin shqip të tyre. Gjatë kontrollit në farmacit të kontraktuara me fondin si pas kreut të këtij institucioni në Vlorë, Ervin Shakaj, nuk janë evidentuar shkelje apo abuzime nga mjek apo farmaci. Kontrollet që janë bërë mbas implementimit të recetës elektronike kanë vënë në pa një ulje të dëmeve ekonomike nga ana e subjekteve. Domethënë, kjo recet ka mundësuar mirë kontrollimin dhe mirë menaxhimin e të gjithë procesit të lëshimit të një recete për ilaçet për barnat me rimbursim. Domethënë, dëmet ndaj tyre janë urur goxha sepse është kufizuar shumë mënyra e
të abuzuarit. Nuk kemi konstatuar barna me skadencë, domethënë që kishin kaluar afatin e skadencës, që besoj është goxha e rëndësishme, kanë qenë goxha të rregullt farmacitë dhe të ndërgjegjshme në mirë menaxhimin e barnave që tregtojnë. Nuk ka pas probleme me ndryshime të çmimeve të barnave, sepse kanë respektuar çmimet e librit të barnave, edhe të vetmet dëme ekonomike mund të quaj kanë qenë thjesht për një mos menaxhim të bilancit të barnave që mund të kenë pasur. Kontrollit janë nështruar mjek të përgjithshëm dhe të familjes, si dhe subjekte farmaceutike me kontrat me Fondin e Sigurimit të Kujdesit Shëndetësor, ndërsa kontrollet sipas Shakaj do të vijojnë për gjatë gjithë vitit 2020. Kur Instituti i Shëndetit Publik ka konfirmuar zyrtarisht praninë e gripit në vendin ton, por edhe në Spitalin Pediatrik të Vlorës janë vënë re shenjat e tij. Pikërisht temperatura e lartë, sipas kreut të Pediatrisë së Vlorës Altin Cane, ka qenë shenja më dalluese dhe identifikuese e gripit tek pacientët e vegjël. Për One Televizion, krye Pediatri Cane apelon vëmendje si dhe aplikimin e vaksinës. Kur Instituti i Shëndetit Publik ka konfirmuar tashmë zyrtarisht praninë e gripit në vendin ton, edhe në Spitalin Pediatrik të Vlorës janë vënë re shenjat e para të tij. Simptomat janë shumë të ngjashme me ato të viruseve të tjera, si dhimbje koke, dhimbje muskulare të forta, kolle thatë dhe temperaturë. Pikërisht temperatura e lartë, sipas kreut të Pediatrisë së Vlorës Altin Cane, ka qenë dhe shenja më dalluese dhe identifikuese e gripit te pacientë të vegjël. Në përgjigje të interesimit ton, krye Pediatri Cane shprehet për One TV, ndërsa kujton se ky virus mund të përcillet lehtë tek të tjerët të ekspozuar në vende publike. Kemi rastet e para me grip, por që nuk mund të flasim për ndonjë epidemi, sepse janë pak raste, tani kanë filluar vitet e mëparshme. Epidemia e gripit fillonte më shpejt. Në këto ditë kemi patur rastet e para, por që situata është e menaxhueshme, nuk ka ndonjë fluks të madh vizitash. Dhe cilat janë këshillat që jep mjeku specialist? Atëre, masa më e efektshme parandaluese është vaksina e gripit. Duhet të kemi parasysh diçka që vaksina e gripit të mbron vetëm për virusin e influencës. Nuk të mbron ndaj viruseve të tjera, sepse shumë persona mund të bëjnë vaksinë e gripit dhe mbas 2-3 javësh mund të marrin ndonjë virus tjetër që ka pak a shumë të njëjtat shenja, po që mund mos ketë temperaturë të lartë siç ka gripi dhe mendojnë në mënyrë të gabuar që ne bëm vaksinën, por ajo ishte e paefektshme. Aplikojnë përgjithsisht, këshillohet tek fëmijët që vuajnë nga probleme kronike të rrugëve të frymarrjes, ata me azëm, që janë me alergjitë e rrugëve të frymarrjes ose me bronkite kronike, me bronkiolite të përsëritura, tek këta këshillohet, ose fëmijët të lindur prematur, te këta këshillohet që të aplikohet vaksina çdo vit. Masa më e efektshme parandaluese kjo është. Pastaj masat tjera janë të shmangen vendet e mbyllura kur ka shumë grumbullim të njerëzve, sidomos tani në këtë stinën e ftohtë është më përhapet më kollaj virusi, sepse edhe njerëzit tentojnë të rinë në vende të mbyllura dhe kontagioziteti është më i madh këto ditë. Për ata pastaj kur në familje ka kapur dikë, mirë është që nëse ka kapur nënën, nëna duhet të lajë shpesh duart, mundësisht të mbajë ndonjë maskë përpara për të mos kontaminuar. Ka edhe brenda një ambienti, qëndrimi brenda një ambienti mund ta marrë me testimat, me kollën e tjetrit, është shpërndarje aerogene, themi nëpërmjet ajrit. Po mund të shpërndahet edhe nëpërmjet kontaktit, nëpërmjet duarve, puthjes. Kur flitet se të vegjlit janë nështruar tashmë kurave mjekësore, edhe njëra apeli bluzave të bardha shkon tek prindrit e të vegjëlve, të cilët nuk duhet të refuzojnë vaksinimin, ndërsa me shenjat e para të temperaturës së lartë duhet ta referojnë rastin tek mjeku i familjes së pari e më pas në urgjencën e Pediatrisë së Vlorës. Ambasada Amerikane ka përcjell një njoftim të rëndësishëm për prokurorët, punonjësit e policisë së shtetit apo policisë gjyqësore.
Në emër të luftës kundër korrupsionit, ambasada amerikane fton për aplikime për pozicionin e drejtorit të byrosë kombëtare të hetimit të gjithë ata persona me integritet dhe përvojë profesionale, si dhe me një sër aftësisht të nevojshme për të drejtuar pikërisht këtë byro. Ambasada amerikane ka nxitur të interesuarit të aplikojnë për postin e drejtorit të byrosë kombëtare të hetimit. Jeni prokuror, punojnë si policisë së shtetit apo policisë gjyqësore, i gatshëm për të luftuar për drejtsinë që çdo shqiptar meriton. Jeni person me integritet, përvojë profesionale dhe një sër aftësisht të nevojshme për të drejtuar dhe frymëzuar një grup prej 60 hetuesish të byrosë kombëtare të hetimit. Nëse mendoni se përmbushni kriteret për të drejtuar një institucion të rëndësishëm të programit kundër korrupsionit në Shqipëri, aplikoni për pozicionin e drejtorit të byrosë kombëtare të hetimit. Shqipëria është në hapat e fundit të zbatimit të reformës në drejtësi, bëu pjesë e historisë, apliko, thot ambasada amerikane e Tiranës. Një varkë që po transportonte rreth 50 emigrantë u fundos këtë mëngjes në një zonë bregdetare 13 milje në jug perëndim të Paksosit. Sipas raportimeve të mediave fqinje, mësohet se të paktën 12 persona kanë humbur jetën, ndërkohë që deri më tani janë shpëtuar 21 prej tyre. Në ishull kanë mbërritur po ashtu 6 anije shpëtuese si dhe 2 helikopter. Ka shkuar në 12 numri viktimave nga fundosja e varkës me emigrantët në Greqi, një bilanc ky që rrezikon të rritet nisur nga fakti që në varkë mendohet të kenë qenë të paktën 50 persona, ndërkohë që janë shpëtuar vetëm 21. Varka u fundos këtë mëngjes në një zonë bregdetare 13 milje në jug perëndim të Pakosit. Sipas informacioneve të fundit, vetëm emigrantët duke përdorur linjën 112 rreth orës 9:15 të mëngjesit thërrisnin autoritetet për ndihmë. Sipas raportimeve të mediave fqinje, në ishull kanë mbritur 6 anije shpëtuese dhe 2 helikopter, dyshohet se varka ishte nisur drejt Italisë. Në stadiumin Air Albania ditën e premte nuk u bë tifo për asnjë skuadër futbolli, por për të prekurit nga tërmeti 26 të nëntorit. Yjet e 4 kombëtareve Shqipërisë, Greqisë, Turqisë dhe Italisë të pas viteve 2000 zbritën në fushë për të luajtur 3 ndeshje me nga 30 minuta, mes tyre 2 gjysmë finale si dhe 1 finale. Me moton luajmë për të rindërtuar, yjet u bën bashk në fushën e blertë duke e dhuruar atmosferë si dhe emocion për të gjithë të pranishmit në stadium. Në stadiumin Air Albania në ndeshjet e luajtura nuk u bë tifo për asnjë skuadër futbolli, por për të prekurit nga tërmeti i 26 nëntorit. Yjet e 4 kombëtareve Shqipëri, Greqi, Turqisë dhe Italisë të pas viteve 2000 zbritën në fushë për të luajtur 3 ndeshje nga 30 minuta, mes tyre gjysmë finale dhe 1 finale. Me moton luajmë për të rindërtuar, yjet u bën bashk në fushën e blertë, duke dhuruar atmosferë dhe emocione për të pranishmit. Ndeshja e parë përcaktuar me short ishte Shqipëri-Itali, e cila solli në sytë e tifozërisë shqiptare lojtarët si Altin Lala, Ervin Skela, Iglitare, por dhe Foto Strakosha. Në këtë përballje do të fitonte me penallti kombëtarja italiane, e cila më pas u triumfoi në finalet ndaj Greqinë, fituese së gjysmë finales së dytë, ku disfat pësoi kombëtarja turke. 6100 ishte numri biletave që u shitën për këto ndeshje, ndërsa paratë e mbledhura prej tyre do të shkojnë për të prekurit nga tërmeti. U kënaqem se po kontribuojmë diçka për njerëzit. Unë jetoj jashtë, po edhe shumë çuna tjerë jetojnë jashtë. Edhe nuk ishim pranë, si më thonë, kur fillon ato. Edhe është kënaqësi që jemi paktën japim kontributin tonë pa sa kemi mundësi. Dhe në rastin konkret, kjo ndeshje kishte këtë objektiv, po edhe gjën tjetër që na kënaqi, na bashkoi edhe herë tjetër bashkë, edhe kujtum kohët e vjetra. Ju e dini tashmë që federata ka marrë përsipër të ndërtojë 3 shtëpi për shtëpi të dëmtuara nga tërmeti, kështu që kjo ishte një gjë tjetër, në bashkëpunim e organizuar nga sindikata në bashkëpunim me federatën, dhe pse jo në vazhdim do të ketë dhe tjera. Kënaqësi e madhe sepse
Pata mundësinë të shikoja shumë shok që kisha vite pa i parë të kombëtarës, po mbi të gjitha kënaqësi edhe për këtë kontribut sa do i vogël edhe për kauzën që u mblodhëm sot. Lodhje e jashtëzakonshme, por në këtë moment që konkluzioni ishte me sukses, më duket vetja 3 cm pak më i gjatë, sesa jam shumë mirë nga ana psikologjike, sepse ishte një stres shumë i madh gjatë këtyre kohëve që të arrisnim një ndeshje të tillë. Pas këtyre ditëve të ksjellta, kemi një fundjavë ndryshe. Gradualisht, gjatë kësaj dite të shtunë, vranësirat kanë vijuar me dendësim, ndërsa do të shfaqen edhe rreshje të dobta dëbore dhe në pjesën tjetër të vendit rreshje shiu lokale. Pas këtyre ditëve të ksjellta, do të vijë një fundjavë ndryshe. Gradualisht, gjatë ditës së shtunë, vranësirat do të vinë në dendësim. Për gjatë maleve do të shfaqen rreshje të dobta dëbore dhe në pjesë të tjera të vendit rreshje lokale shiu. Era do të fryn nga kuadri i lindjes së lehtë mesatare në brigjet e Adriatikut, duke u pësuar nga një valzim i ulët force 2 deri në 3 ball, ndërsa në zonat malore temperaturat -4 deri në 7 gradë Celsius, në zonat e ulta -1 deri në 14 gradë Celsius, në zonat bregdetare 1 deri në 15 gradë Celsius. Duket sikur do t'i vi fundi edhe situatës së rënduar nga ngrica, pasi shumë akse në qytetin e Vlorës dhe kryesisht ato të cilat nuk janë të shfaqura në diell, janë bërë problemi her pas hershëm i incidenteve të ndodhura në rrugë. Kryesisht më problematike janë rrugët të cilat lidhin fshatrat e Vlorës dhe Llogoran. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ndërsa unë si gjithmonë ju ftoj të na ndiqni në vijim në programet tona televizive, si edhe në rrjetet sociale, Facebook, YouTube, si dhe Instagram, në adresën UAN TV Vlora HD. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.